Moti duket se poluan me pushuesit në qytetin e Durrësit, të cilët u përballën mbrëmjen e dieshme me shira të rrëmbyera. Edhe pse situata duket se ka ndryshuar ditën e sotme, pasi koha pati përmirësim me disa gradë, përsëri pasojat shihen në Bregdet, ku numri i pushuesve duket se është ulur ndjeshëm. Kthesa e menjëhershme e motit ka ndikuar në uljen e numrit të turistëve dhe pushuesve. Çadrat e mbyllura duket sikur paralajmërojnë një fund sezoni. Meteorologët parashikojnë mot të paqëndrueshëm deri në fund të kësaj jave, por java e ardhshme mund të jetë një augur i mirë për ata që do të duan të shijojnë edhe disa ditë pushime, pasi temperaturat parashikohen të shkojnë deri në 35 gradë. Ky sezon veror është përballur me të dyja skajet e shënjuesit të termometrit, ku pasi të nxehti afrikan të ditëve të mëparshme, këto ditë sollet dreshit e shiut, të cilat deri më tani janë regjistruar në orat e vona të pasdites dhe gjatë natës, ndërsa në mesditë dielli vijon të ndriçojë qytetin e Durrësit.